mirë, shkojmë në Vlorë, urgent. Figurë? Mirë më njësi, mirë më njësi, Aldo Tek nga Vlora. Po qa, po, djeli vu, o? Po, një, po djeli vu, këtej, po si gjithmon djet që më njësi është pak fres, po nuk e kuptoj si është ndryshimi kohës shumë, njerë ftohët, njerë... Qa të vlaj, ja? Kur u ndanë, tha këna ranë. Ha, më qa, po? Ja, trejde. Po, ne këte vazhdem atë koma me ato problematika tona, më Aldo. Halet e moshës. Po çade bëjmë një djalë menduam se domethënë një djalë nga qyteti i Vlorës menduam se do e rregulloni domethënë duke e fejuar, po çe do që sapo e çuam atje domethënë për të bizetuar me prindrit e vajzës dhe kishin dhënë të shkreti. Pse? Po këta po kish vajtur në shtëpi për të bërë këto bizetime domethënë që ne duam njëri tjetrin etj. Që më pas pas e dërgonte familja sipas zakonit. Domethënë çdo gjë pas për mrekulli ishin në rregull, por që në fakt, si pas pyet, do më thëmë, si pas të dhënave që në kam, kur pyesin prindri, do më thëmë, që me qa merësh, atjera, po doli që djali, do më thëmë, pas pyetit që kërë për babaj, doli që djali, do më thëmë, ka pasur një martënje më vërpara dhe ka pasur një fëmijë jashtë martesorë. Jo, me një, me një vajzë tjetër, për bukra ashtu se vajzë që ka pasur pyetit. Ore, e sigur të gavë, e fusin kohë, si gjinaf? Po tani që atë për... Janë gjëra që ka ndodhur, e kupton, janë gabimet e moshës, le ta themi, e kupton. Janë gabimet e moshës. Por që e bukur ashtu se domethënë debati ka nisur për faktin se me vajzën që ky ka pasur lidhje dhe një fëmijë domethënë të pashëm, ka qenë një prej familjarëve të vajzës, domethënë. Le ta themi që vajza kishte të bënd ose një nga kushuritat e vajzës, domethënë. Mirë, po pasi aty kanë dalë, domethënë, të njëjtë, domethënë që këta kanë kërkuar më përpara të djalin dhe në momentin që kanë gjetur janë hedhur vëllezit ku më pas e kanë dhunuar. Dru. Si themi asaj shpresë vati t'japi tek asavi. Kësha. Pastaj shkon. Shpresë vi. Ndërsa 23-35 vjeçarëve është dhunuar nga bashkëshorti aty dhe këtë ka kuptuar dhe këtë në fillim ka kuptuar kolegët, pa ky pothuajse ditë për ditë shkonte domethënë në nxirr. Domethënë nga fytyra nga krahët. Mirë, po në momentin që ata i kanë bërë një pyetje domethënë që ore po ti ç'a po bën, edhe ai justifikoi gjithmonë që shikoi se unë jam po bëj disa punime në shtëpi dhe jam duke u vrarë. Mirë, po ka qenë në një moment ku bashkëshorti aty ka shkuar në vendin e punës. Dhe aty domethënë ka shkuar për të marrë çersin se ky aty të marrë këtë jashtë. Dhe aty ka nisur ai debat ndërmjet tyre dhe ajo i ka i hyri motra pastaj. Si më si dije, e kupton? Kështu që aty është kuptuar që ky dhunohet ditë për ditë nga bashkëshortja e tij shkreti. Po që nuk ka çfarë të shpresoj të do rregullohet edhe kjo çështje. Iko edhe kjo. Tjetër çfarë? Sa përsa një taksixhi është arrestuar ditën e ndeshme pasi ka qenë duke marrë një kliente për ta çuar në destinacionin që ajo i ka kërkuar, mirë po në moment, domethënë gjatë rrugës zotëria ka filluar që t'i hedhi fjalë, domethënë duke e gatuar her pas her. Me llave, me gunjë. Mirë po vajza me atë, po, mirë po vajza me atë, domethënë që nuk i kthen dhe fjalën as pas herë, nuk ja varte le ta themi. Vazhdoi deri në momentin që sapo ka arritur në destinacion, po zotria ja ka mbyllur pothuajse dyë që ajo nuk dilte dot deri sa ti merrte numrin, domethënë që sa ti merrte numrin vajzës. Mirë po, pas shumë mundime, domethënë pasi kanë debatuar pothuajse dhe vajza është qelluar nga taksixhiu. Jo, ore. Ka hapur derën me forcë, po, ka hapur derën me forcë dhe ka dalë. E kuptova. Mirë po, aty ka pëtruar polici, ku më pas zotria është arrestuar. Marve, shiko dhe kjo. Tjetër, kemi më? Jo, paga shumë, to kishe. Lajnë, thaj, to kishe. Mirë figurë, suksese një jetë edhe më gjarë.